si të rritët siguria në punishte. Pika e parë është zbatimi kontratave të punës, bazuar në ligjin për punë dhe ligjin për siguri dhe shëndet në punë. Të gjitha pajisjet mbrojtëse të jenë të certifikuara ndërkombëtarisht. Pajisjet e tjera duhet të jenë 100% të sigurta, të kontrolluara, të montuara apo të lëvizura në mbikëqyrjet e ekspertit të sigurisë. Punishtet duhet t'i kenë në vendet të dukshme informatat për sigurinë në punë për të gjithë punëtorët. E nëse ka punëtor të pakënaqur, ata du të mund të organizohen në sindikata. Në Kosovë çdo vit vdesin shumë punëtor në vendet të punës. Me zbatimin e kritereve të sigurisë në punë, kosovarët përmbushin më së anë dhe janë më afër BE-s.